Ngjarjet më të rëndësishme në për të cilat kaluan shqiptarët në Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe Luginën e Preshevës janë përmbledhur në një libër me autor Nuhi Bytyqi, gazetar në Radio Televizionin e Kosovës. Bytyqi përzgjodhi Tetovën për të promovuar librin e titulluar Libri i Luftës, ku ai sjell në vëmendjen e lexuesit ngjarjet që nga protestat e minatorëve e deri tek lufta në Kosovë, lufta në Maqedoni dhe në Preshevë. Autori tha se vjen në Tetovë për të promovuar librin, sepse Tetova në të gjitha ngjarjet e rëndësishme kontribuoi shumë. Kam vlerësuar se përveç Prishtinës dhe diasporës, kam menduar që ta promovoj në Tetovë, sepse shqiptarët e Maqedonisë kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në të gjitha periudhat për Kosovën, sidomos gjatë periudhës së luftës, kanë ndihmuar ushtrinë shqiptare të Kosovës, kanë ndihmuar popullin e Kosovës që të përballojë gjithë ato sfida, gjithë ato dramë pas largimit me dhunë nga Kosova të qindra mijëra shqiptarëve nga shtëpitë e veta. Kështu që ky promovim në Tetovë ka qenë i pashmangshëm. Unë mendoj që së shpejti të bëjë një promovim edhe në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë. Libri është përkrahur nga ana e Ministrisë së Kulturës së Kosovës dhe filantropi i njohur tetovar Lazim Destani, dhe me këtë rast Destani tha se libri duhet që të përkthehet në gjuhë të huaja dhe të gjithë të dinë të kaluarën e shqiptarëve. Në Hibitikin unë e njihem prej shumë herët, në veprimet e tia ku ka marrë pjesë shumë herë edhe në Düsseldorf, ku na në të kohë kishë në agencinë shartërisë, edhe krenohem se pata mundësi në atë kohë Nuhiut të asiguroj një zire speciale të ketë vënë në veprim si një folje të vetën për punët e gazetarisë që banë nga diaspora. Po ashtu krenohem që pata mundësi edhe ki liber të dalë në dritë, dhe të thëtë Nuhi u kure besedoj me mua, unë vetëm i thash t'i fjallë, thash Nuhi, me kërështim të përkajnë, por libri duhet të ketë me të vërtet një ponim të mirë, edhe mos kurse dhe libri ashtu si ka hije, se edhe lufta është një element ku duhet mos harohet edhe libri të përfshinë të gjitha ta. Ma dha fjallën se do të bati mirë edhe besoj se ashtu edhe përëshojnë. Po ashtu e prosita se ki liber, aq me vlerë që ashtë, jo vetëm për ne shqiptarë, po të organizohemi e të përkësemi dhe në gjutë huja, ku të shohë edhe bota se qka përmban në ki liber, ku janë të gjitha faktet në mënirë në shumë originale. Lidhur me veprimtarinë autorit të librit, foli edhe profesori Vebi Bexheti. Dhe të gjitha këto rjedha që mbetën në kujtesën e gazetarit të ri në atë kohë, por gjithsesi me perspektivë, do të jeti përgatitur për betejat e reja, për të ndjekë të gjitha ngjarjet që erdhën njëra pas tjetrës. Dhe vim deri te rezultati i këtij angazhimi të Nuhi Bytyqit, që e kurorëzoi me një libër që do të thojë është një autobiografi në vete. Promovimi i librit është bërë në kuadër të manifestimeve Tetova feston nëntorin. Për ne është nder, dhe privileg që të promovohet libri i luftës e autorit, gazetarit Nuhi Bytyq. Një libër që jep zë originale luftës së Kosovës, luftës së Preshevës, luftës së Maqedonisë, dhe mundëson që përse afërme të njifemi në këtë histori të lavdishme, nga pena e një gazetari me një përkushtim, që me një përkushtim së palos të vërtetën e ngjarjeve të cilat ai ka përjetuar gjithandej në teren dhe në fush beteje. Autori në fund falemenderoi shumë familjen nga Maqedonia, duke filluar nga ajo e Ismet Jasharit, komandant Kumanovës, Ramadan Sinanit, familja Destani dhe një sër bashkëpunëtor të tij, duke përmendur edhe të ndjerin Arben Xhaferin. Libri përfshin edhe një sër intervistash në kohë lufte Kosovë, në Maqedoni dhe në Preshev, e deri tek momentet e shpalljes së pavarësisë së Kosovës.